Unë quhem Agim dhe kam lindur në vitin 1980. Unë quhem Erza dhe kam lindur në vitin 1994. Kurzon quhem Marlen dhe kam lindur në vitin 2001. Në emrat që sapo dëgjuat, mund vini re transformimin e emrave në për periudha të ndryshme kohore. Por sot kjo nuk është tema e Galileus. Ekziston vetëm një link përmes të cilit mund ta dini se sa persona kanë emrin tuaj. Po ashtu keni edhe informacionet se a është emri juaj ai që ka dominuar në vitet kur lindët. Linku është ky. Sapo ta klikoni, shkruani emrin tuaj dhe bam, ja statistika. Ne duam të dim sa persona kanë emrin Valdren. Me që unë po e lexoj sot, quhem Valdren, domethënë. Andaj, le të shohim se sa persona kanë emrin tim. Dhe ja rezultatet. Qen kanë 2351 persona me emrin tim. Le të kthehemi tek ekipi ynë. Vanesa ka marrë rrugën për te objekti i Agjencisë së Kosovës. Atje do të takojmë drejtorin e teknologjisë informative, Ramiz Ulaj. Zotri Ramizi tregon Galileo se... Janë të ndama dhe me qytete, kryesisht nga, si të thëmë, vitin e vit. Emërtimet kanë ndryshu me përmbajtje. Do të thot ashtë nga viti i penzam. Viti 1994, 95, 99, dhe i vitin 2000 kam kenë emnat specifik të që një kemi potensu dhe mund t'i gjenë dhe faqe, që kam kenë më tepe nga ndikimi religios dhe ndikimi orientimit më tepe, si më kanë fetar. Nërsa në këto vitet e fundit dhe vjeqarën e fundit, ose 20 vjeqarën e fundit, kam kenë më tepe me kuptim Shqip, aspektin kombëtar, që gjithë kanë kenë emnat me përmbajtje të kuptimit Shqip. Nga statistikat e Agjencisë së Kosovës gjatë viteve 2000 deri në 2009, emri më i shpesht për gjinin maskullore ishte Altin, kurse për gjinin femrore emri më i shpesht është Rinesa. Derisa gjatë viteve 2010 deri në 2019, emrat më të shpesht ishin Alea dhe Amar. Si do që tjetë, ndoshta emri juaj është për cjellë brez pas brezi, ose ndoshta prindri tuaj e kanë zgjedhur atë sepse ishte i preferuari i tyre. Por Galileo beson se emrin e bën njeriu me veprat e tij, e jo emri njeriu. Kënaqim.